edhe dashurinë e pashoqe të vendeve kyçe evropiane. Po thoni se sikur ka një qarje të raporteve edhe me shtetet e bashkimit e Europian, ashtë edhe në këtë frym, profesor, zgjedhja e një drafti që është i FES-it, i një fondacioni, se sa ai i emisarit Europian për dialogun Miroslav Vesha. Në bërjes as politik, as në dërtim i raporteve me miq, ma dje as me jo miq. Nuk bëhet kjo pun, janë në dialog këta kërë morën pun e qeverisjen dhe dialogun, thoshin është prioritet i shtati, masanej u doli i pari, thoshin se do të rishqyrtonin marveshjet dhe në emër të rishqyrtimit marveshjes duke dashur të maskojnë faktit se po pranonin jo asociacion, që këta i thoshin Zajdiz, po asociacion plus dhe me marveshjen bazike të vitit kaluar dhe sidomos me draftin një autonomi të pastër politikot territoriale e ka pranuar vet Albin Kurti. Dhe thash, çfarë do të pasoj? Mirë po është përpjek ta maskoj duke futur vet një term self-management, vet menaxhim që është vet qeverisje, me gjuhën që kemi njohur më shumë, vet qeverisje, vet qeverim, u ka ofruar dhe ka pranuar vet qeverim për serbët e Kosovës, që është autonomi politiko-territoriale, pa asnjë dyshim në kundërshtim me frymën dhe gjermën e kushtetutës e Republikës Kosovës. Sa do të pasoj në të ardhme në Zotë Amiti, pra nëse mirët për bazë dhe deklarata e zëvendës kryeministrit se nuk do të ketë më draft në kushtetuese? Po të ashtë, këta në rojë fjallët, pra, po nuk habitim që njësër të thonë diçka tjetër, sepse është në këto 3 vjetë e gjysmë i kemi dëgjuar sa e sa herë, pra po këthejmë të fillimet, me vjetë e bënë kauzë bashkimin kombëtar, 3-4 ditë masi e morën pushtetin, doli kryeministri i sapo zgjedhur dhe i gëzuar edhe tha se kushtetuta e Republikës e Kosovës, ne një ky nuk e lejon bashkimin. Këtu jemi. Pra po pësoni që prapë do të këtë ndryshim? Ndryshojnë ta se që më nëherë, për patin e keshë të këti vendi, gjdo ditë që këta që ndrojnë në pushtet, për Kosovën është më keqë, sepse nuk kemi asë një rezultat të tyre në këto vjetë. A ka një projekt të malë që kanë nisur, e asë më pak që kanë përfunduar këta në këto 3 vjetë e gjysmë, për shumë. Në të drejtë në ndërkomtare, si, tash si profesore që jeni, si shihjet kjo qasje, pra kur po thoni që kryeministri, zëvendës kryeministria, ministri jashtëm, ose ministri jashtëm, ose kur do qohë nga kabinet qeveritar, indrën fjallë disa herë dhe një kumërzit... Bohën të pabesushëm, shpëtran. Bohën të pabesushëm. Këta sot janë të besushëm vetëm për militantët e vetëvendosjes. Për asë këtë tjetër. E ti, si shtetë, Kosova si shtetë, duhet të jetë i përgjegjshëm. Ndërrojnë qeverit, shteti është ky. Kosova është shtetë që do të qëndroj për gjithmonë. Ky është qëndrimi ynë dhe nuk ka të drejt as kush, as një klasë politike, as një qeveri të vi dhe të bëj lojra me sojnë zgjidhje përkohshme, projekti përkohshëm, po bashkohemi, s'po bashkohemi, po na lënë, s'po na lënë. Këta janë politikanë diletantesk. A nuk e din fuqinë që kanë dhe fuqinë që ka Kosova në rejën ndërkombëtare? Po, ka këndrështim i uaj, kur jepe deklaratat e tila, e përmendat më përpara dhe atë shprejhen e zonjës Gravalla Shfarës, dhe pa thënë që bëja që tigër prej letre, kërën asimit të vazhdushme me zyrtarët lartë. Asë një vend tjetër, asë një qeveri tjetër, e një vendi tjetër nuk do të lejon të që një zëvendës kryeminister të bëj deklaratat e soj që ka bërë zonja Gërvalla, apo ma dje një minister tjetër të thotë se Kosova, shteti Kosovës është projekti përkoshëm, ata do të qëndronin do një minut, do një orë, po zbesojnë do një ditë më në detyr, po të kishim një kryeminister të përgjithshëm. Nëndërkua përmandët pak edhe më herët reagimin e presidentës Shkarazi, si është një rol në saj në gjithë këtë situatë? Ajo sa du deklarua shkurt, nuk ku marrë me qështjen e koordinimit apo konsultimit para prak, vetëm tha se Kosova është qështje kohë kur do tjetë pjesë. O, kjo është qështje kohë, në anglisht i thonë kësaj non-statement. Është qështje kohë, sigurisht që është qështje kohë, po tash qështje kohë thoshin edhe për sankcione, apo ju kujtohet, janë të përkoshme thoshin, po jo, të përkoshme jemi edhe ne këtu që jemi. Unë po them, Kosova nuk është shteti përkoshme, ne të tjerët jemi, qeverit janë të përkoshme, sankcione përkoshme, pa au bënë një vjetë. Edhe këtu, herë do kur do të ndodhë, edhe unë jam i bindur, po gjasa të ndodhë me një qeverisje të sojt që kemi, me një pushtetë, të qakorduar dhe të padishëm, jo kompetent, e vetëmja jo konsistenca, konsistente është karakteristike këti pushteti. Jo konsistenca, konsistente. Një përshkrim interesant. Po.
Në ndërkohë, si po e shihni rolin e presidentit Vjosa Osmani, apo e ruan ashtë aleatja që aleatë ndërkombëtar e kanë gjetur aktualisht në Kosovë? Janë përpjekë ta kenë, po është rreshtuar për pjesën më të madhe të këtyre 3 vjetë të gjysme me qeverinë dhe kjo e ka dëmtuar Kosovën. Por tani ne jo. A është duke rrushtuar? Na po shohim rezultate. Reagimi pra pas asaj lëndës. Reagim, janë java 10 ditë në ekskursion ishte në kohën kur Kosova kishte këtë pritmëni, të gjithë ne kishim, edhe ne të tre që jemi në studio, shikuesit tanë sigurisht që do të bënin pushtetarët çmos që Kosova të siguron të spari të hynte në agendën. E këti, pastaj të kishtë edhe për krajnë, sepse të është krijuar një farë përshtypje si kur ajo është dere hapën, atje shkon të rëkët hynë. Për të hyrë në një organizat, ata të ptojnë për të hyrë atë. Dhe nëse ata thonë që si jemi të gatshëm të ju ptojnë ende për këtë erdhe e këtë arsye, dhe si do mos nëse ta kanë bërë të qarë se je zëtuar për diçka që se ke realizuar, pritmërit duhet të ishin më të vogla të njerëzit që kanë më shumë informacion. Por jo, e kam fjallën, reagimi fundit i presidencës. Fakt se presidenta vetë nuk reagoi, por stafi i saj kur u konfliktuan në një forme në distancë me ministrin e jashtme. A në kupton kjo që presidenta ka ndruar kurs? Ose nuk interpretoj kur gjonë në për kaq shkurt. U shoh në vija më të gjata. Në 3 vjetë e gjysmë, unë kam parë, për vete po vlas në emërpimin, kam parë rështim në pjesën më të madhe, në kohën më të madhe, rështim të pastër të kësaj presidente me qeverinë e Albin Kurti. A mund të lirë? Dërsa me detyrë, presidenti, në rastin tonë, presidenti e Kosovës duhet të qëndrojnë bi palët. Duhet të qëndrojnë bi palët. Kjo nuk ka qëndruar gjithëherë mbi palët. A mund tjetë kjo reagimi presidentes për faktin që ka pasur një dark ku kryeministri Kurti u takua me kreun e PDK-s dhe a mund tjetë kjo reagimi saj për faktin që ka qenë pak naqër ose mund tjetë ndonjë loj matematike? Mund tjetë kjo loj politik bërje e kësaj kaste politike, qoftë në pushtet, qoftë një pjesë se të saj në pozitë, po takimet e kryeministrit me ata që duhet të takon me të duhet tjenë problem. Jo, e kam fjallën presidenta, mos ka kuptuar diçka që mund tjetë ndonjë pazar politik. Pa jo dhe nuk qëlloj alas këtu, duket. Ishte duke lëvuar për Kosovën, tha. Ku? Në këto vizitë të saj. Nuk e di, po po thëmë, nuk, por përpiqeni të shihni fa rezultatin këtë punë, unë shohë në staza më të gjata. Unë 3 vjetë e gjysmë, janë kohë mjaftushme për të parë modelin e sjelljes edhe politikën. Qka ka bërë ajo? Vitin e kaluar, Kosova u përjashtuan nga Defender 23, ju kujtohet disa muaj para se të vinte koha e këti ushtrimit të madhë, me ma shumë se 1000 ushtarë të FSK-s bëshin gati për këtë ushtrim të madhë, presidentja si komandante supreme ka pas shkuar dhe ka pas bërë show edhe gëzim. Kurë përjashtuam, shkuan me jave muaj se thasë një pjallë. Dhe krejt për fund, profesor Hamiti, Lëdëkëja edhe opozita, si po qëndron, ka shi krejt kësaj, krejt këtyret metave që ja përmendit jo, qeverisë dhe remetani për dhe politikës jashtë, por edhe presidencës. A janë duke kryrë punën e vetë dhe opozita, jo? Ne, po flasë për lidhët demokratë.